Ekspertët fiskal janë të mendimit se zgjidhja e problemit të armë dhe rafinerisë së Ballçit mund të vi vetëm me nisjen e procedurave të falimentit për kompaninë, që tashmë për i vitesh rezulton me humbje dhe miliona euro detyrime. Eduard Gjokutaj nga qendra studimore Altax deklaron se shteti si pal kreditore ka tashmë mundësin për të gjetur një strategji dalse në bashkëpunim me pronarët ligjor të kompanisë. Një strategji dalse për mundëse injektimi parave nga jashtë, për të bërë kompaninë të tillë që të mundësohet. Mirë po, që të realizohet kjo, shteti duhet të ketë garanci që këto lekë që hedh të rimbahen mbrapa, se shteti nuk ka shumicën e aksioneve në kompani të tipit të tillë. Strategji të tjera mund të jenë ato që mund të jenë të lidhura me detyrimin e shoqërisë të shpallë falimentin, që një herë mirë të skuputet kjo histori dhe të marrin vesh gjithë palët që kjo. Por gjithmonë ky faliment kam idenë se pengohet për shkak të qënjes si një sektor strategjik i cili nuk ndjek rregullat e zakonshme të një kompanie që shkon për procedurë falimenti. Për gjatë viteve, Armo ka krijuar borxhe në miliona euro ndaj tatimeve, që në rast të ndjekjes së procedurave të falimentit do të merrnin përparësi për mbledhjen e borxhit. Administrata tatimore, duke qenë se është një kreditor në këtë rast, ka të drejtë sipas një falimenti të kërkojë dhe e vënë rjesht bashkë kreditorët e tjerë, për arsye se te kjo kompani ose tek një grup kompanisë nuk është vetëm administrata tatimore, por janë dhe banka dhe janë dhe kreditorët e tjerë, furnitorë, të cilët kanë të drejta një societative, por duke qenë administrata ka prioritet në kërkesën e saj për mbledhjen e detyrimeve, të zbatohet procedurat e falimentit, të cilat unë gjykoj që duhet të kenë nisur, por ndoshta për informimin dhe të publikut mund të kërkohet një sqarim i detajuar nga kjo administratë. Disa ditë më parë, kryeministri Rama njoftoi për një takim me presidentin e Azerbajxhanit, ku u diskutua edhe çështja e rafinerisë së Ballçit, ku është përfshirë një kompani azere. Palët morën angazhimin për zgjidhjen afatgjatë të problemit, që ndër të tjera mund të nënkuptoj pikërisht edhe shpalljen e falimentit, rritjen e pjesës së aksioneve që zotëron shteti shqiptar, apo caktimin e një administratori shqiptar, siç u bën në rastin e Çez.